ishte me zotin Zeka, më pastaj për ka përcyer tek temat kryesore të debatit. Zoti Zeka, mirëmbrëma dhe faleminderit shumë që jeni direkt me neve nga Tirana, nëse nuk gaboj. Mirëmbrëma, kushtrem ty edhe kolegëve të mi në studio. E veçanarisht dy ish robijashave Fatunit edhe Halilit. Kanë qenë dytë të përndjekur politik dhe e kuptojnë se çfarë do të thotë lirohesh nga burgu i ish Jugoslavis, por edhe çfarë do të thotë që shteti yt për cilin ke luftu të njëtën me të vu prangat. Me gjitha te, dëshiroj të them që... Sa du morë vendimi, gjykata ju shpallit pa fajshëm, si ndijeni, zoti Zeka, fillimisht, 5 vjetë më vonë, 5 vjetë, gjatë gjithë kohës ju kanë akuzuar në vazhdimësi, edhe në për studio televizive keni patur për plasje lidhun me këtë qështje, ka patur shumë raportime me një varforme, sot du dha verdikti, nga sot jeni i pafajshëm, si ndjeni? Shiko, nga gëzimet e mija, më të mëdhaja, preja shto takimet me prindrit ose lindje në fëmive, mund të numroj natën kur ka bombardu NATO-ja Serbinë, dita kur u shpallë pavarësia Kosovës dhe për mu sonte ashtë njerën nga gëzimet më të loja njetë, sepse kur njetën time nuk e kam di vetën më të fymë, më të poshtrumë, më të lodhur fizikisht, e mendresht, e materialisht, se sa gjatë këtyre 5 viteve. Për fatin e zi, edhe shumë kolegë të mi të parlamentit Kosovës në atë kohë duke qenë të bindur, se unë isha absolut i pafajshëm, sepse një të time s'kam qenë kur, në një stacion policie në vendet përëndimore qoftë për një bilet autobusit, një të time kur si ka morë kujt pare hua, dhe njerëz të kalibrit për fatin e keq, po them, të Glauk Konjufcës, që sot është kryetar i parlamentit, mundohi për poena politik të fynte personalitetin dhe autoritetin tim. Zeka, e keni fjallën për shkëmbimin e akuzave që e keni patur në kuvendin e Kosovës si deputet me Glauk Konjufcën si kryetar i grupit parlamentar i Lëvizë, vetë vendosin, nësë nuk gaboj. Shiko, Fatone mund të dëshmoj një veprim timin njerëzor që ka ardhë nga shpirtim në momentin kër gjykata në atë kohë e dënoj Frashër Krasniqen për një vepër tjetër, unë kam dalë në foltore dhe kam shprej keqardje sepse mendoja tek nana ime ndjerë që është zhdukur dhe mendoja se si ndihet nana e Frashër Krasniqet në momentin kër ka morë lajmin që djali saj është dënu. Këta deputet të paftyr dhe të pacip dhe disa kolegë tu dhe të mit, të cilet janë mercenar të gazetaris, njerës ju kanë shërby gjitha pushteteve, më kanë akuzu moralisht, sepse unë e kam thonë dhe po e ripërsëris sonë të këtu, që në qoftë se një zogë mali, jo një qytetari Republikës Kosovës, ku do në botë që ashtë, do del edhe në tarmen dhe të dëshmoj që unë, jo që i kam morë para për viza, por që i kam thonë urdhno e lyp vizë, unë japë dorheqe nga jeta publike. Por thamë dhe njëherë, kam përjetu lloj-lloj torture në burgjet e ish Jugoslavisë, tortura me gatë cigares në dritën e syrit, më kanë përgjak në për burgjet, që kanë nuk më kanë botë, torture më të ranë shpirtërore, e kam përjetu arrestimin tim për një vetë për që unas andër nuk e kisha po. Imaginojë një vajzën time, Emën, e cila ka qenë në atë ko vetëm 9 vjeqë, saher ka hynë banjo dhe ka qaj, gjitha i shpërthim i medjave, pa lyp fakte, pa lyp prova, pa lyp argumente, do thotë shpesher jo mbyll dhe kam thonë, o zotë, me dëvërtet, a kemi meritu lirin, apo nuk e kemi meritu. Prandaj po thamë që jam jashtëzakonisht i lumtur, ju falenderoj edhe juve, kolegëve të mi që më keni besu që jam i pafajshëm, edhe falenderoj gjithë familjen time, gjithë shokët e mi, gjithë miqët e mi që kam shkaktu
po ashtu shumë dhimbje, por bindu, po e përfundoj, gjatë këtyre 5 viteve, në trurin tim, kam pas një zorë të mbushur me gjahë të zi, që sot më ka shpërthy dhe jam krejt tjetër njeri, jam krejt tjetër botë, edhe po t'isha në studio sante edhe Zotin Gashi, edhe Alilin edhe tjertë, do t'i dëgjoja me gjakë fëtëtësi, do më thonë jam një milajim krejt tjetër. Mendova mos ndoshta Zotin Gashi, Zotin Shala do i përqafoj e fort. Po, pa tjetër, për këtë e ke mundësin, pa diskutim kur t'jesh në studio, për çështja e fundit, ju keni thënë, në fillim kur ishte ngritur akt akuzës se është një akt akuzë politike me një farë forme. Tani drejtësia që e mori një vendim që është lirues ndaj juve, zoti Zeka, a mos po i bie që përsëri është politike diçka? Kur njëtë nuk e kam përzi gjykatën me prokurorin, kur njëtën time nuk kam fol për prokuror, për prokurori, por kam fol për prokuror të veçantë, dhe kam fol që ka qenë puro politike, hakmarrje politike nga një njeri që nuk du mja përmena emrin sepse ndodhet i arrestuar, dhe nga shërbëtori i ti, ish kry prokurori Aleksandër Lumezi, i cili shpresoj në të ardhmen, do të përgjigjet aj para drejtësis dhe para gjykatave për shumë dhimbje që ju ka shkaktu shumë njerëzve, shumë qytetarëve të Republikës Kosovës për interesat e ndryshme politike. Po e themi diçka. Kujdesi e duke dhënë deklarata publike, zoti Zeka, mund t'ju padis. Mund t'ju padisin njerëzit. Jeni duke dhënë deklarata publike. Ose po muj me shoh se jom betu pe i sontit mes me shoh se për paditë ty në pedin ti e kum pos këtë akt akuz të marrëve se për paditë tjera i mbaj bash bath në vesh. Por janë këta njerëz në kry Aleksandër Lumezin që ja kanë shkatru ish kry gjyqtarit Mekaj jetën, ja kanë shkatru jetën ish krytarit gjykotës kushtetuse zotit Enver Hasanajt. Ja kanë shkatru jetën shumë figurave politike dhe publike dhe unë do të vazhdoj me padite mija do t'i ndjek deri në fund përmes gjyqit, përmes drejtësis edhe Aleksandër Lumezin, edhe hetust, edhe gjitha ta njerës të cilet kanë qenë të përfshirë direkt dhe indirekt në landën time. Dhe bindu një që kam shumë fakte. Kam shumë, shumë, shumë fakte. Zeka, të presim shumë shpejt të nga bashkangjitesh në studio. Faleminderit shumë që ishe. Faleminderit shumë edhe respekt për gjithë juve në studio.